Regjistrimi i Zotit Berisha, mo. Se po të lexoni shkresën e Zotit Bardhi, me cilin e u drejtua kryetares kuvendit, tha: "Çdo deputet i cili në fillim të sesionit parlamentar, që do të thotë në fillim të vitit 2021, shtator 2021, është deklaruar, ajo që ju thatë pak më parë, në fillim të sesionit të çdo 6 muaj të legjislaturës, është deklaruar si deputet i Partisë Demokratike." Tani, që Zoti Berisha është deklaruar në shtator të vitit 2021 si deputet i Partisë Demokratike, kjo është e sigurt. Po, është bërë publik. Është publik ky fakt. Që do të thotë, zonja Nikolla ka një kërkesë formale të atij që e konsideron kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, i cili kthen në grupin parlamentar të Partisë Demokratike gjithë ata që ka përjashtuar vetë, përfshirë zotin Berisha. Dhe zonja Nikolla i imbliraton pjesën dërmuese dhe lojë jashtë zotin Berisha. Për shkak të vendimit të gjykatës. Ku gjykatë? Ka lidhje fare me vendimin e gjykatës. Ai deputet vazhdon të jetë deputet. Atëherë, ai mund të mos marrë pjesë në anës parlamentare, por deputeti i grupit me kërkesë zotit Bardhi duhet bëhet. Atëherë si mund të procedoni ju në këtë rast me zonjën Nikolla si subjekt politik, si parti politike? E kemi bërë këtë gjë. Të sqarojmë një gjë. Ka vendime pafund gjykatës kryetuese, përfshi dhe vendimet për papajtueshmërinë e mandatit të deputetëve, përfshi dhe vendimin e zonjës Gjaçka apo vendimin e zonjë 2016-s, zotit Beqa. Gjykatë kushtetuese. Gjykatë kushtetuese, e cila thotë rregulloria e parlamentit nuk është akt kushtetues dhe nuk mund të nënshtrohet interpretimit nga gjykata kushtetuese. Dhe këtu kthehemi në një gërç që është gërç ligjor. Pse? Sepse nëse rregulloria e parlamentit nuk është akt kushtetues, nuk është akt, është akt vetë rregullimi i brendshëm me fuqinë e ligjit. Po s'është as me fuqinë e ligjit, zë kjo. Jo, rregulloria është akt. O, do të kam drejt me fuqinë e ligjit. Okej, do të thonë un kam drejt jo të ligjit kushtetues, po me fuqinë e ligjit, me fuqinë e ligjit. Po. Që do të thotë un kam drejt kur e kam çuar zonjën Nikolla me kallëzim penal për shpërdorim detyre, pasi ka shkelur rregulloren të paktën në 4 pika të saj. Kjo është çështja, nuk di faktin, po nëse logjika kështu është. Fakti është që logjika që ndron Nikolla të marr tash faktet konkrete. Në datë ka. Domethënë, proceduralisht për efekt përvojës ju a shpjegoj këtë gjë, rregulloria e kuvendit kalon në të gjitha hapat procedurale në strukturat e komisioneve të kuvendit dhe pastaj në seancë plenare derisa votohet nga deputetët si çdo ligj i zakonshëm i kuvendit. Me vendim të kuvendit. Me vendim të kuvendit dhe thuhet shprehimisht që ka fuqinë e ligjit. Okej. Dhe edhe një qartësim, edhe një qartësim që ta qartësojmë gjën. Procesat verbale dhe seancave plenare të kuvendit miratohen me vendim të kuvendit? Po. Domethënë, në seancën e sotme, me që jemi ditejnte, është miratuar seanca e më pashme. Dhe pika e parë e rendit të ditës, në çdo seancë të kuvendit, miratimi i proces verbalit të mbledhjes së kuvendit të datës sa që ka që seancën para rendëse. Në seancën e datës 4 shtator, zonja Nikolla njofton kuvendin, sepse pika 16.2 e rregullores kuvendit thotë, për çdo ndryshim përbërë në grupë parlamentare apo në kryesinë e tyre, njoftohet kryetaria e kuvendit, e cila njofton kuvendin. Kryetari i kuvendit në datë 4 shtator ka njoftuar që kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste është zoti Çuçi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është zoti Basha. Njoftim në proceduralin e seancës plenare. Dhe ky proceduralin e seancës plenare është miratuar në datë 11 shtator 2023, duke u bërë akt zyrtar i kuvendit. Vendimi kush është kryetari i grupit parlamentar në datë 4 shtator? Basha. Pse e shkel zonja Nikolla vendimin e kuvendit? Sepse ajo është nisur gjykojun, tani nuk di konkretisht mbi faktin në asaj çfarë është formuar në kuvend të një grupi parlamentar të Partisë Demokratike që ka zgjedhur një kryetar të Partisë Demokratike. Duhet një vendim tjetër i kuvendit për të zhbërë një vendim kuvendit.